Kjo ka dy pista. Pista në një, le të themi, të një grupi strukturuar kriminal shumë profesionist, sepse dihet që po hyn në një zonë jashtëzakonisht të nxehtë, dhe pse edhe risku për të goditur, domethënë edhe pa mbritur në destinacion është shumë i lartë. Sipas raportimeve të gazetarit, aty është goditur e nehat gjithë, dhe fakt tradicionalisht e dim që zona e Nigris ka qenë zona e nxehtë ku janë banojnë emra të njohur të botës krimit dhe ku janë, le të themi, ku mbase mund të gjesh dhe lehtësisht vras me pagesë, domethënë, e kupton? Është një zonë që nuk mund të shkollaj. Për më tepër, personaliteti i personit që është dëmtuar e njoh. Nuk përjashtohet mundësia pasaj e një pistë dytë është që ata mund të jenë banorë të zonës, domethënë e njohin shumë mirë zonën Absolutisht po. dhe mundësia e reagimit është krejt e vogël. Për sa i takon anës profesionale të policisë, nuk mbas është shpejt flasim para kohë, po krimet në këto zona të izoluar janë për mendimin tim lehtësisht të zbulueshme. Nuk është në krim në një qytet me 2 milion banorë ku të lëviz kriminalit. Po në qofë se këta janë kaq profesionist sa po themi. Profesionist ata kanë lënë një tufë me gjurmë. Zona është problem. Dogjani tha që këta mënyra se si kanë vepruar është prej profesionistësh. Organizimi që ata kanë pasur apo jo. Dgjoj, njësoj profesionalizmi ata e kanë domethënë. Ata kanë ardhur të marrin dokumentat dhe parat dhe kanë ndërtuar një orë atje dhe nuk le të themi nuk janë përfshirë emocionalisht në konflikt. Në qoftë se është vërtet që ai qartë në objektiv. Absolutisht, në qoftë se është vërtet që ai ka kafshuar, bëj me dije që ekspert kafshimi nuk kanë Shqipëri, Amerika e ka. Jo, edhe për mohabet, jo edhe gjaku. Në rregull, dakord. E di që kanë laborator, jo. Thjesht për këtë, domethënë, është mirë që ta fusin në fushë, kisha për sugjerim. Ekspert kafshimi kanë Amerikë, në Shqipëri nuk ka, domethënë, sepse kanë gjurmë dentare, domethënë, kur shkon ke dentisti, lë edhe gjurmë dentare. Ne nuk i mbajmë, domethënë, thash thjesht për kulturën. Ndërsa për sa i takon pjesës së dokumentave, do t'i bëja një sugjerim gazetarit ose mendoj diçka më ndryshe. Ka shumë mundësi që dokumentat mund të jenë aty, mund të jenë ndërruar dhe të pararegjistruar. Dhe në momentin e likuidimit kthehem, është thjesht një ide ime, domethënë nuk duhet ta akuzoj një. Pararegjistruara? Absolutisht po. Po kush jep para me fajde i pararegjistruar si merr më? Jo, i ka bërë firma të gjitha. Firma vulat. Firma pa notar? Ma lemo ta mbaroj iten. Po, firma të vulat, s'ka vënë vetëm numër rep kol. E i ka ke shtëpia, i vin lekët ja çon. Tashi parat me fajde janë një aktivitet i paligjshëm. Dhe ai parat me fajde nuk është se i do domosdoshmërisht kinoteri. Ai parat me fajde kuptohet që pa dashur ta përballim viktimën, i merr në forma të tjera. Nëse nuk por është noteri por në mes ai dokument, jo, edhe por, sikur ta ketë ai në gjendje nuk hyn. Nëse flitet e kam si ide time. Nëse flitet për pasurinë paligjshme, ai mund t'i duhet në një dokument notarial. Këtë do shifsh.